Është shumë e vërtet. Po nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Kemi takuar. Ma jesh gazetar. Po siguro, jo, patjetër. Po siguro, jo, patjetër. Ose kam kompleksuar si gazetar. Ose kam kompleksuar, nuk është e vërtet. Si gazetar, dhe ai e di këtë, po, nuk është e vërtet. Kjo është shumë e vërtet, jo, nuk gënjej. Ti e di që unë nuk gënjej. Po në rastin konkret po. Ti e di që unë nuk gënjej, dhe nuk e moho, nuk e ke takuar. E kam takuar, të keqë, nëse ke prapë. E kam takuar që aty më takove dhe më kur dola. Pasi ke ikur ti. Po pra e po. Po pasi ke ikur nga partia, jo pasi ke ikur nga zyra. Jo, para se ti ka nga zyra. E di shumë mirë ti, po që po planë, po s'ka rëndësi ajo. Gjithsesi se aktu për ty, po me që se i hyre po shumë. S'kom lesë fare, unë po qesh, s'ka më si merak. Pa tjetër më. Se unë si do që tjetë. Unë s'ta të ashtë për kompleksuar për dhënë merak. Në fund të ditës unë si kam borgja si rritë. Unë nuk... Nësa ju keni shumë borgje... Unë si kam borgja si kuj përveç se demokratve. I kenë. Demokratve po. Zoti Bashar. Unë asë jam paguar nga Zoti Bashar në erë. Kam punuar për interesa të partisë. Po, pa tjetër kam shërbyer shtetit shqiptar. Se ti koncepton që ministri shkon atje për të vjedhur, se ky është koncepti që keni pushtetin, ky është koncepti im. Ministër pa kontribut. 1 milion e 100 mijë lekë. Jo më kisha dhënë kontributun, kisha bër, oponencën e ndaj 250 ekspertëve të qeverisë, unë isha bashkë me 7 kolegë për reformën drejtësi, po s'mi mat ti kontributet mua. Kjo ishte s'mi mat kontributet. E kishte dhe unë them që ti paguash pa kontribut. E kishte për kontribut politik. Por nuk isha politiku në ministri, isha teknik. Pra të kontribut për politik, në politik kam hyrë aktivisht në rresht të parë në 2019-ën dhe bëjmë bilancin për aktivitetin tim nga ajo ditë e deri më sot.